Ibrahim Biçaku lindi në Elbasan në vitin 1905 në familjen Biçakçiu. Ishte djali vetëm i patriotit të shquar Aqif Pash Biçakçiu. Studimet e para i kreu në qytetin e lindjes, e më pas, i ndoqi në Vjenë të mesmen dhe studioi në dy fakultete, atë në Akademinë Tregtare të Vjenës për agronomi dhe për shkenca politike. Zotëronte gjuhët gjermanisht, italisht, turqisht, anglisht. Në vitin 1926, pasi i vdesi ati, kthehet nga Vjena dhe merret me administrimin e pasurive. Ishte pronari disa fermave, fabrikës së prodhimit të cigareve Elbasani në Tiranë dhe Kafe Flora. Pronari i shoqërisë tregtare Ibrahim Biçakçiu, bashkthemelues i shoqërisë Albiger, që merrej me tregtin shqiptaro-italo-gjermane së bashku me Ahmet Ndroqin dhe Renzo Brunorin, zotëronte rreth 2500 hektar tokë, disa shtëpi rezidenciale dhe disa magazina. Nuk është shumë e qartë veprimtaria e tij deri në momentin që bëhet pjesë aktive e jetës politike të vendit. Thuhet se ka sjell traktorin e parë në Shqipëri. Për herë të parë në politikë, shfaqet në vitin 1937, gjatë regjimit të mbretit të Zogu i parë, duke u bërë deputet i pavarur i Elbasanit. Pas këtij mandati, shkëputet nga politika për të rikthyer në shtatorin e vitit 1943 si kryetar i Komitetit Ekzekutiv, duke drejtuar një kabinet praktikisht të paqen në një Shqipëri të dal nga kontrolli e të rënë në duart e komunistëve në pjesën më të madhe. Ndonse një moment shumë i vështirë politik i brendshëm, ashtu dhe në arenën ndërkombëtare, ai merr në drejtim edhe ministritë e jashtme dhe ato të brendshme. Pasi Gjermania largohet plotësisht nga Shqipëria, pushtetin i dorëzon forcave të Lëvizjes Nacional Çlirimtare pa bërë rezistencë. Gjatë periudhës mars-prill 1945 në Tiranë u zhvillua jashtëquajturi gjyq special ndaj atyre që u konsideruan kriminal të luftës. Rreth 60 politikanë ushtarake të tjerë, ndërta dhe Ibrahim Biçaku, gjyqi special u zhvillua në ishkin e Makosova, sot teatri kombëtar drejtuar nga Koçi Xoxhe dhe Bedri Spahiu. Nga dënimi kapital me vdekje, atë e shpëtoi një peticioni nënshkruar nga elita e kohës në Elbasan, në të cilën shprehshin se i rritej nga një familje patriotike dhe bamirëse dhe se nuk ka pasur kur qëllim të vepronte kundër popullit të tij. Gjithashtu, në mbrojtje të tij kanë qenë dhe figurat e luftës, si Myslim Peza, i cili ka deklaruar se kur ishte kryeministër i ka sjell babës në pezë dy kamion me armë.